Juroj mirësardhje në hapësirën informative News Hour këtu në ABC News. Unë jam Kassandra Pali, do të shohim së bashku të gjitha zhvillimet kryesore. Ish kryetari i bashkisë së Bulqizës, Lefter Ralla, u dënua përfundimisht nga gjykata e posaçme me 3 vite burg, por me gjykim të shkurtuar do të vuaj vetëm 2 vite. I arrestuar në 2023-shin, Ralla u gjet fajtor për veprën penale të shkeljes së barazisë në tendera dhe shpërdorim detyre. Në bashkëpunim me ish zyrtarët e bashkisë, favorizoi 2 kompani gjatë procedurës së prokurimit publik me qëllim që punimet për ujësjellsin t'i kryente kompania e të afërmit të tij. Gjykata e posaçme apelit ka dënuar përfundimisht me 3 vite burg Lefter Rallën, ish kryebashkiaku i Bulqizës, i cili u gjet fajtor për veprën penale të shkeljes së barazisë në tendera dhe shpërdorim të detyrës. Por në aplikim të gjykimit të shkurtuar, Ralla përfundimisht do të vuajë dënimin me 2 vite. Vendimi nuk ndryshoi edhe për personat e tjerë të përfshirë, konkretisht për ish nën kryetaren Enkele Dalleshi, që dënimi i saj u konvertua në shërbim prove. Lirim me kush përfituan edhe 4 ish punonjës të bashkisë të cilët akuzohen nga SPAK për shkelje të barazisë në tendera, pas ishin pjesë e komisionit të vlerësimit të ofertave. Ndërkohë biznesmenët Aqif Konesha dhe Rasim Daci, si dhe punonjës të kompanisë, u dënuan nga gjykata për falsifikim dokumentesh me nga 1.6 deri 1.9 vite burg. Lefter Ralla u arrestua më 15 mars një viti më parë dhe akuzohet se ka shpërdoruar detyrën në lidhje me një tender me vlerë 3 milion euro. A i dyshohet se në bashkëpunim me ish zyrtar të bashkisë favorizoi 2 kompani gjatë procedurës së prokurimit publik, me qëllim që më pas punimet për ujësjellsin t'i kryente kompania në administrimin e të afërmit të Allës, Aqif Konesha. Familja mbretërore do të përballet në gjyq për dhunë në familje. Prokuroria e Tiranës ka mbyllur hetime dhe ka dërguar për gjykim Leka Zogun, ish bashkëshorten e tij Elia Zaria dhe babain e saj Gjergj Zaria. Hetimet të nisën pas publikimit të videos që u xhirua nga vetë princi Leka dhe kallëzimit në prokurori për dhunë në familje. Prokuroria e Tiranës ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar për gjykim Leka Zogun, ish bashkëshorten e tij Elia Zaharia dhe babajnë e kësaj të fundit, Gjergj Zaharia, për akuzat e dhunës në familje. Hetimet nisën pas publikimit të një video që u xhirua nga Leka Zogu, ku ai shihet teksa dhunohet nga bashkëshortja dhe babai i saj, por edhe pas kallëzimit në prokurori për dhunë në familje. Konflikti ka ndodhur në mars të këtij viti në rezidencën e familjes mbretërore. Në dëshminë e tij, princi Leka tregonte se konflikti kishte nisur fillimisht me ofendime dhe më pas degeneroi në dhunë. Nga ana tjetër, babebi pretenduan se edhe ata janë viktima të dhunës, ndërsa në prill të këtij viti gjykata e Tiranës vendosi zgjidhjen e martesës mes Leka Zogut dhe Helia Zaharis. Divorci mes çiftit është bërë me dakordsinë të dy palëve. Leka Zogu ka pranuar nga ana e tij që vajza 3-vjeçare të lihet nën kujdesin e nënës, Elias, për t'u përgjigjur për kujdesin dhe edukimin e saj. Sipas marrëveshjes, gjykata ka vendosur që princ Leka të mund të takohet me vajzën e tij çdo ditë për rreth 2 orë. Po kështu në vendimin e gjykatës, thuhet se Elia Zaharia do të mund të jetojë në një apartament në qendër të Tiranës që Leka Zogu i ka dhënë vajzës së tij, por nëse ajo zgjedh të lidhet me një tjetër person, atëherë e humb të drejtën për të jetuar në të njëjtin apartament. Një 59-vjeçar ka humbur jetën pasi ra aksidentalisht në Gremin. Ngjarja ka ndodhur në fshatin Fushbuall të Elbasanit, ku kryeplaku rrëshkiti në Gremin teksa ishte duke hapur kanal levadice. Ai u gjet nga ekipet e shpëtimit pas disa orë kërkimesh për shkak të terrenit të vështirë. Në ndihmë të tyre shkoi edhe një helikopter i forcave të ushtrisë. Një incident i rëndë dëshënuar para ditën e sotme në fshatin Fushbuall të bashkisë Elbasanit, ku një 59-vjeçari identifikuar si Nazmi Boja ka humbur jetën pasi aksidentalisht ka rrëshqitur në Gremin. Rreth orës 10:30 të mëngjesit të së shtunës, Nazmi Boja ka qenë duke punuar për rregullimin e një kanali vaditës në fshat, ndërsa ka rrëshqitur nga një shkëmb duke rënë në 100 metra thellësi. Gjetja 59-vjeçarit në vendin ku kishte rënë u bë e mundur pas disa orësh kërkime nga ekipet e zjarfikses së Elbasanit, emergjenca civile dhe ekipet e alpinizmit të kërkim shpëtimit malor. Sipas uniformave blu, përgjatë disa orëve, për shkak të largësisë nga rruga automobilistike dhe mungesës së sinjalit telefonik, komunikimi me vendin e ngjarjes ishte i vështirë.
Për shkak të terrenit të thyer malor, operacioni u bashkua një helikopter i forcave të armatosura për të bërë të mundur nxjerrjen pista më shpejt nga Kremina. Por pavarësisht ndihmës së parë të dhënë në vendin e ngjarjes, si pasojë dëmtimeve të rënda të marra në trup, 59-vjeçari nuk ka mundur të mbijetojë dhe ndroi jetën në helikopter pa mbërritur në spital. Trupi i viktimës u transportua në morg për kryerjen e ekspertizës. Policia e Vlorës ka arrestuar shoferin e autoambulancës që po transportonte drejt morgut trupin e pajet të recepcionistit Eraldo Nevruzi që u gjet në porojnë e Gjipes. Sipas policisë, shoferi kishte filmuar me celular pamjet e trupit të pajet të 31-vjeçarit me qëllim dërgimin burimeve mediatike për publikim. Pas kryerjes së aparatit celular nga grupi hetimor, janë gjetur pamjet dhe është bërë i mundur arrestimi i tij. Shoferi i autoambulancës së morgut akuzohet për veprën penale zbulimi akteve dhe të dhënë sekrete. Trupi i pajeti recepcionistit u gjet pra një gurore ja afër porojtë Gjipes një ditë pas vrasjes, pas arrestimit të autorit të vrasjes pronari hotelit në Dërmi, në pranga ranë edhe dy bashkëpunëtorë të tij. Daniel Qose dhe David Larti dyshohet se ndihmuan vrasësin e 31-vjeçarit për të zhdukur trupin. Kishte shkuar për pak ditë për takuar mbesën e tij në Itali, por është vrarë me thikë nga një italian. 61-vjeçari Ilirian Minaj është goditur nga 41-vjeçari për gjatë një konflikti fizik pasi italiani po e bullizonte. Sherri ka shkuar edhe më tej, ku kanë ndërhyrë disa shqiptar të tjerë të cilët e kanë sulmuar 41-vjeçarin. Mbërritja në kohë e policisë ka shmangur konfliktin dhe ka arrestuar autorin. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur mbrëmjen e së premtes në Itali ku një 61-vjeçar është vrarë me thikë. Ngjarja ka ndodhur në qendër të Bibiano. Ilirian Mina, i njohur si Lili, ndodhej në hyrje të pallatit, kur është konfliktuar me një 41-vjeçar italian, Riccardo Stefani, referuar dëshmive ku i fundit po e bullizonte. Mes dy personave ka nisur përleshje fizike, ku në një moment italiani ka nxjerr thikën dhe ka qelluar për vdekje shqiptarin. Pas konfliktit, shqiptarët e tjerë që kanë parë sherrin, kanë sulmuar autorin. Me njëherë në vendngjarje ka mbritur policia e cila ka arritur të ndaloj debatin, që mund ta çonte në një tragjedi dhe ka vënë në prangë autorin e dyshuar. Referuar mediave italiane, shqiptari kishte shkuar në vendin fshinj për të takuar mbesën, por pa e ditur që atje do të vritej. 41-vjeçari është i njohur për drejtsinë italiane, pasi ai është akuzuar më parë për një seri vjedhjesh në seri të kryera në supermarkete. Riccardo Stefani dyshohet se vuante nga një smundje e rëndë shëndetësore. Policia e Lezhës ka arrestuar për posedim armësh dhe kultivim të bimve narkotike 62-vjeçarin duaj Gjini dhe ka shpallur në kërkim nipin e tij Ardit Gjini 31-vjeç. Përgjatë kontrollit në banesat e tyre u gjetë një armë zjarri, një armë gjahu, municione, 5 radiomarse dhënëse dhe pajisje të ndryshme elektrike. Policia sekuestroi 2500 fara kanabisi në shtëpitë e tyre, si edhe 2500 metra kablo elektrike dhe 34 automat. Gjagja dhe nip po krijonin kushtet për mbjelljen e kanabisit. Këtë të shtunë, gratë socialiste prezentuan manifestin për forcimin e rolit të gruas në shoqërinë shqiptare. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku tha se Shqipëria sot jeton momentet e saj më të rëndësishme sa i përket ekonomisë dhe nga kjo duhet të përfitojnë gratë. Numri 2 Parti Socialiste Blendi Klosi teksoi numrin e lartë të grave në politikë dhe roli i tyre në fushatat zgjedhore. Nëna ka ardhur koha që të fushizojmë gratë shqiptare. Ky ishte një mesazh që zëvendës kryeministja Belinda Balluku e përcoli përballë shumë grave në karrierën e Partinë Socialiste si ministre, deputete, kryetare bashkish apo antare në këshillat e pushtetit lokal. Shqipëria është një vend që sot jeton jo thjesht në gjykimin tim, po besoj të shumë prej nesh, momentet e saj më të rëndësishme. Një faqe e artë ekonomisë shqiptare, pavarësisht se dëgjojmë çdo ditë vetëm gjëra të cilat përcjellin negativitet. Dhe nëse Shqipëria është në momentin e saj më të mirë, nga kjo duhet përfitojnë edhe gratë, edhe vajzat.
Në takimin e forumit të grave socialiste, ku shpalos dhe një manifest i tyre, ishte i pranishëm dhe numri 2 PS-s Blendi Klose. Dërsa theksoi mbështetje dhe numrin e lartë të grave në forumet e PS-s, ai tha se ato janë një fuqi e madhe, edhe në kuadër të garave elektorale. Që këtë energji të krijuar, tashmë duhet ta çojmë edhe më shumë, edhe në mënyrë eksponenciale më të fortë, në garën e ardhshme elektorale. Keni një moment historik, për këtë histori që po jetojmë, për këtë transformim që po i bëjmë Shqipërisë, për këtë progres të jashtëzakonshëm në të gjitha sektorët, në kuadër edhe të vizionit të Shqipërisë 2030, që për Edi Ramën është vizionin Shqipërisë Europiane, forumi gruas, kontributi i grave dhe vajzave, është jashtëzakonisht i nevojshëm, është padyshim në gjitha dimensionet i mirëpritur. Pas mesazheve politike u prezantua manifesti forumit të gruas së Partisë Socialiste të Shqipërisë, që në thelb të tij ka fuqizimin ekonomik të gruas shqiptare. Mirë, përcjellim këto momente një informacion të minutave të fundit. Një automjet është përfshirë nga flakët pak çaste më parë, ndërsa ishte duke udhëtuar në rrugën Koplik-Bajs të Malësisë së Madhe. Personat që po udhëtonin në automjet kanë zbritur të tmerruar nga kjo situatë dhe fatmirësisht kanë mundur që të shpëtojnë pa u dëmtuar nga flakët. Mjetet zjarfikse kanë ndërhyrë për izolimin e flakëve. Numri i bizneseve në vend është rritur gjatë vitit kaluar, duke te kaluar 130.000, ndërkohë që bizneset e vogla rezultojnë se kanë kontribuar më shumë në numrin e të punësuarve në vend, ndjekur nga bizneset e mesme. Për shkak të fluksit turistik, rezulton se gjatë vitit kaluar janë hapur mbi 2.000 bizneset të reja në sektorin e shërbimeve. Bizneset e vogla dhe të mesme janë transformuar në motorët kryesor të punësimit në vend. Sipas të dhënave të Instat, në regjistrin e bizneseve gjatë vitit të kaluar, konstatohet se numri i bizneseve të vogla ka pasur një rritje të konsiderueshme me gati 5.000 më tepër. Në këtë mënyrë, në vend rezultojnë se 85.9% e ndërmarrjeve janë biznese të vogla me 1 deri në 4 të punësuar dhe kontributi i tyre llogaritet në 22.6% të punësuarve gjithsej, duke pësuar një rritje të peshës së krijimit të vendeve të punës. Nëse e krahasojmë me vitin 2022, ndërkohë që kontributi i biznesit të madh në punësim gjatë vitit të kaluar ka pësuar një ulje me 0.6% nëse e krahasojmë me vitin 2022. Sipas të dhënave të Instat, gjatë vitit 2023 pati një rritje me 4.1% të sipërmarrjeve të reja, numri i të cilave tej kaloi 130.000. Numri më i madh i bizneseve janë të regjistruara dhe operojnë në qarkun e Tiranës, ndërsa numri më i vogël rezulton në qarkun e Kuksit. Fokusi i këtyre subjekteve ka qenë sidomos në sektorin e shërbimeve, ku rezultojnë se kanë operuar 2.300 biznese më shumë. Kjo lidhe direkt me zhvillimin e turizmit në vend. Në total rezulton se 86.2% e ndërmarrjeve janë prodhues të shërbimeve, ndërsa ndërmarrjet me aktivitet tregtar numërojnë 25.6% të totalit, me xhiron vjetore më të madhe në ekonomi, në nivelin e 20.8%. Sezoni turistik bregdetar ka nisur me rezervime 40% më shumë se një vit më parë. Ministra e Turizmit, Mirela Kumbaro, nga Shëngjini vuri theksin në pastrimin e vijës bregdetare dhe zbatimin e hapësirave të miratuara për plazhe publike. Në 5 muajt e parë në vend, kanë hyrë 3.3 milion shtetas të huaj. Shqipëria vjen që të presë flukse të larta të turistëve të huaj, ndërsa rezervimet flasin për 40% më shumë gjatë verës. Ministre e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro ka inspektuar vijën bregdetare në Shëngjin, ku theksoi se përgjegjësitë e bashkive mbeten të mëdha në drejtim të pastrimit të ambientit dhe respektimit të hapësirave të përcaktuara për plazhet publike. Ishim pak më parë takuam disa operatorë hotelier. Na thanë që
presin 40% më shumë se viti kaluar. E të njëjtën shifër na i vërtetojnë. Ndërkohë janë 40%, po. Ndërkohë janë 40% më lart. Janë 40% më lart. Të njëjtat shifra kemi dhe nga hyrjet në kufi. Të njëjtat shifra kemi dhe nga fluturimet edhe më lart madje në rinë. Çdoqoftë, në mënyrë proporcionale, kjo plus 40% që na konfirmohet në të gjitha drejtimet. Vetëm për një vit të gjysmë. Ne kemi më të madhe sfidën. Përveç se keni rrit, më vjen mirë që i keni dhe shpërndar në mënyrë proporcionale, se një ndër vështirësitë që kemi në përplazhe, se vjen edhe nga ritmi i ndërtimeve të hoteleve që ndoshta ka bashki të cilat nuk arrin dot ta krijojnë në mënyrë proporcionale të shpërndar drejt hapësirat e plazheve publike. Më herët në fillim të muajit maj u amenduan edhe ndryshimet ligjore që parashikojnë rritjen deri në 30% të gjobave mjedisore duke i kthyer ato në titull ekzekutiv. Gjatë periudhës janar-maj, Shqipëria priti rreth 3.3 milion turistë të huaj. Bregdeti i Italës është kthyer në një nga plazhet më të frekuentuara në zonën e Lezhës, pushues nga Tirana apo edhe nga Kosova, zgjedhin këtë plazh publik për pastërtin, hapësirën e mjaftueshme dhe çmimet e lira. Kryesisht frekuentuesit e këtij plazhi janë familjarë. Pastërtia e ujit, hapësirat e bollshme publike, shërbimi dhe çmimet e lira janë arsye që bëjnë plazhin e Talës në Lezhë ndër më të frekuentuarit për pushuesit. Numri i turistëve që zgjedhin Talën në vitet e fundit ka ardhur duke u rritur. Ky plazh është i preferuar i familjarëve pasi përshtatet më së miri me kërkesat e tyre. Kemi afër, edhe na pëlqen, është lirë, çmimet janë të bukura, të mira, lira. Plazhi është i mirë, i pastër. Koha tashti aktualisht është mirë, nxehtë, hapësira publike është e madhe, e bukur. Ja, mund vesh çadrën ku ta dush. Vi vazhdimisht, çdo vit gati. Hapësira është e madhe, detja është i bukur, pastërtia është po prap. Ambienti ku është, për mua është i kënaqshëm, ma lirë, ja, kuptohet. Bizneset kanë operuar duke përmirësuar shërbime, ndërsa kostoja e lirë për disa ditë pushime e tërheq gjithnjë dhe më shumë pushues familjar drejt Talës. Njerëzit njihen më rahat, janë më familjar, njihen më komod, duke qenë se kanë hapësira më të mëdha për pushimin. Çmimet faktikisht janë shumë të favorshme krahasuar me bregdetin e Shëngjinit. Çadrat këtu variojnë nga 300 lek deri në 500 lek. Në Talë po i jepet përparësi mirëmbajtjes së hapësirave publike dhe shtimit të sipërfaqeve të tyre. Jemi fokusuar që të krijojmë hapësirë sa më të madhe në zonat publike, duke parë edhe frekuentimin mas të kësaj vije bregdetare. Tashmë për ikosh, ne po merremi me pastrimin, me sistemimin dhe vendosjen e tabelave realisht në zonat publike. Duke parë që ky plazh është nër plazhet më të bukura të vijës bregdetare të Adriatikut. Pushuesit nga Kosova, Tirana dhe rrethinat e Lezhës janë besnikët e Talës, që çdo vit e zgjedhin për të kaluar pushimet. Ndërsa këtë sezon pritet që të ketë flukse edhe më të shtuara. Çdo turist që zgjedh ecje në mal për rrugën dhe destinacionin që kërkon të mbërri mund të orientohet përmes një aplikacioni që shkarkohet në celular. Turistët që vinë në Shqipëri do të kenë mundësinë të kenë në smartphone një hartë digjitale të shtigjeve turistike të vendit. Çdo turist që zgjedh ecje në mal për rrugën dhe destinacionin që kërkon të mbërri, mund të orientohet përmes një aplikacioni që shkarkohet në celular. Tashmë jeta duket sigurisht është përmbledhur e tëra në një smartphone dhe kjo do jetë një lehtësim shumë i madh edhe për turistët, sepse do të jetë në formën e një webi, i cili dhe pastaj do të jetë në formën edhe të një aplikacioni në të gjithë celularët. Zëvendës Ministria e Turizmit Vilma Bello shpjegon se platforma digjitale do të përmbajë informacione të detajuara për shtegun, duke ju dhënë turistëve në këtë mënyrë një panoramim të saktë se çfarë i pret gjatë rrugës së tyre. Brenda kësaj platforme do të jetë gjithë informacioni që lidhet jo thjesht me regjistrin kombëtar të shtigjeve, por edhe kushtet në të cilat ndodhen shtigjet, edhe lloji i shtigjeve, sepse kemi parasysh që shtigjet do të jenë të kategorizuara sipas vështirësisë tyre dhe ato kategorizohen sipas kritereve që kanë të veçanta, që lidhet kjo me pjersinë e shtigjeve, me vështirësinë që ka për të ngjitur, me lartësinë, me mundësinë e rrëshkitjes, të rrëzimit. Veç këtyre do të jetë edhe kushtet e motit se si do të jetë të kohën që ti do ta frekuentosh një shteg apo si është sinjalistika. Mungesa e informacionit dhe orientimit ka bërë që në shumë raste turistët u humbasin rrugën, duke kërkuar ndihmën e policisë për të shpëtuar.
Në këto terrene të frekuentuara nga turistët e aventurës, pritet të vendoset edhe sinjalistika që paralajmëron përdoruesit të shtegut për rrezikun. Rruga që përshkohet një shtegi caktuar do të bëhet edhe sepse shtegu do të bëhet në këmbë edhe përmes një pajisje e GPS në mënyrë të tillë që kjo të jetë shumë e saktë rruga. Gjejmë shenja karakteristike, dy vijat kuqe dhe një vit bardh ku vendosen në mënyrë horizontale, qoftë në tokë, qoftë në një pemë, qoftë edhe duke kaluar në vende të palëvizshme për të treguar rrugën përmes shtegut, ashtu edhe përmes një sinjalistike vertikale e cila me tabelat fiksuara në vendet caktuara, cilat janë të palëvizshme, të gjenë një informacion më të plot për shtegun. Si pas Ministrisë të Turizmi, digitalizimi shtigjeve vjen si nevoj emergjente e shtimit të interesit për turizmin e aventurës. Vitin e ri akademik, studentët në qytetin studenti do të hynë në godinat e reja të konvikteve. Rikonstruksioni si pas standarteve europiane, si pas kryetarit të bashkisë, Serjon Veliaj, do të shërbej si një model për ndërtimtarin në Shqipëri. Pesë godina të reja të konvikteve në qytetin studenti janë drejt përfundimit për të pritur studentët në fillim të vitit të ri akademik. Kryebashkiaku Erjon Velia inspektoi punimet për rikonstruksion e godinave të mundësuara nga Banka Gjermane për Zhvillim në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës. Sipas Veliajt, standardi ofruar në këto godina do të jetë etaloni ndërtimtarisë në Shqipëri. Ne e trajtojmë me shumë seriozitet këtë raport që kemi me KFV-n, sepse duam që këto 5 godina të jenë vetëm ato 5 dallëndyshet e para dhe pastaj të ketë një efekt replikues. Pse them efekt replikues? Sepse kemi ngritur standardin për eficiencën energjetike, për trajtimin e studentëve që janë me aftësi ndryshe, për mënyrën se si edhe mbas tërmetit, ku na u desh të prishim disa godina, ne ndërtojmë një eurokod dhe një nivel shumë të lartë, ndaj të them që çfarë po bëhet këtu do jetë etalon i çfarë do jetë ndërtimtaria në Shqipëri. Sot në fagodinat po bëhen aq dinjitoze, sa që jo vetëm studentët shqiptar, por dhe studentët e huaj të kolegjit e Europës do transferohen këtu. Kjo do thotë që do të ketë një standard të denjë për çdo kampus tjetër në Europë. Veria theksoi se qyteti studenti ofron një realitet të ri për të rinj që vijnë në Tiranë. Po punojmë me teknologjinë e fundit dhe besoj që në shtator do të kemi një super surprizë për studentët, do të vinë në kushte që nuk hezitoj ta them, do jenë më të mira se shumica e shtëpive që kanë lënë dhe me sa pas shumica hoteleve të Tiranës. Pse është le të themi stacioni i parë ku një familje thotë po a besoj juve dritën e syrit tim që pastaj të vazhdoj të shkëlqej për gjithë tjerët në Tiranë. Drejtori rajonal i Bankës Gjermane për Zhvillim siguroi se ky bashkëpunim do të vijojë edhe më tej me rehabilitimin e të gjitha godinave. Jeta dhe humori i katër parodistëve të Vlorës është përmbledhur në shfaqjen Roft Parodia, e cila është ngjitur në skenën e teatrit Petro Marko. Emocione dhe përjetime të forta në një gjysmë shekulli art të mjeshtrave të humorit vlonjat. Mirënjohje pafund, emocion dhe duartrokitje. Në skenën e teatrit Petro Marko u ngjitën mbrëmjen e së premtes mjeshtrat e parodistë vlonjate. Afrima Galiu dhe Agron Hamo i dhuruan edhe njëherë publikut vlonjat, të qeshura e gëzim në shfaqen që përkon me 50 vjetorin e daljes të tyre në sken. Shfaqen e jetës e quan Afrima Galiu interpretimin në sken, ndërsa jesh mirënjohës publikut që ka shumë i ka dashur. Si pas tia, ata janë gjithmonë katër, ndonë se prej vitesh skenën e ndan tashmë vetëm me Agronin. Ne dhamë shpirtin sot këtu dhe nëse e kuptojnë dhe pa tjetër ka kuptuar dhe spektatori, unë tani jam komplet kokë dhe këm uj në djes. Me gjitha të javlente për faktin sepse kë spektatore e meriton. Emocion shumë i madhë, kjo për ne ishte shfaqja jetës tonë dhe kishim mëndër të realizonin dhe më në fund dhe realizon, kjo ishte gjithë shumë e madhë. Por nuk është fjala vetëm për ne, sepse ne nuk jemi vetëm unë dhe Agron, ne jemi të katër. Pavarësisht se Meti na shikon lart nga qielli, po edhe Mania që nuk mundet të aktivizohet për arsyet që dihet. Pra ne jemi të katër bashkë dhe nuk kemi për të ndarë derisa të jemi edhe unë dhe Agroni dhe do të bëhemi bashkë një ditë kur na vjen ne koha. Regjisori Haxhi Rama, një herë është bashkëpunëtor i tyre në vite, e quaj shfaqjen si një shkrim artistik të aktorëve. Kjo shfaqje ka fatin e mirë që të marri koncentratin e 200 e sa parodive që kanë bërë këto në vite. Janë mbledh ato kokrat më të mira. Ka natyrisht një avantazh të jashtëzakonshëm talentin e tyre, që janë vokalisht shumë mirë, aktor shumë të mirë. Emotivat të forta të përjetuara shkojnë çifti kulla, dhe sa vlerësojnë interpretimin e parodistëve.
shfaqja ishte jashtëzakonshme, shfaqja kishte një nivel të lartë artistik, tematik të mrekullueshëm, por sidomos niveli humorit i përzgjedhur me kujdes të madh, e interpretuar fizikisht shumë bukur, vokalisht shumë bukur, ishte një shfaqje përsosur. Ja jam shumë emocionuar, po emocionuar për mirë. Ishte një triumf. Një triumf, ishte e mrekullueshme, nuk kam çfarë të them. Asnjë gjë vetëm fjalë të bukura. Jam kënaqur. Një shfaqje e kohës me të gjitha problemet. Të emocionuar spektatorët blonjat shprehin një njohje për artistët e parodisë, që dhuruan gëzim dhe humor edhe në kohët më të vështira. Kur e mrekullueshme, ndodh një herë në kaq vite. Janë në fund të karrierës, por janë të rinj akoma. Do të vazhdojnë derisa të kenë frymë. Faleminderit për gjithçka ka dhënë për qytetin dhe po japin akoma. Më pëlqeu shumë loja aktorëve, më pëlqeu gjithë atmosfera që sollën. Është shumë impresionuese se si arrin të mbajnë publikun e lidhur, megjithëse janë vetëm dy aktorë në skenë për një kohë gjatë, pa fushuar, pa u lodhur, me humor, me elegancë gjithkohë. Me regji të Haxhi Ramës, muzikë të Artur Dhamos dhe skenografi të Drini Sheut, Rroft Parodia do të shfaqet edhe gjatë fundjavës në skenën e teatrit Petro Marko. Ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë informative. Të tjera zhvillime mund t'i ndiqni duke klikuar në webfaqen abcnews.al, abcnews e gjeni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë ndajemi këtu.